A kish gjo ma merim se me po burrat u kojt. Shtëpinë e mëshurve jam që 3 vjetë, këtu më pështyni me orë vetëmia. Na u plakum, u lëdhëm, po thot plak, ha, e kum bo njetë me shku në dëm pleqve. Unë s'kum ditë kur gjë, veç e kum kap kryt, jam dalë në tjetërin dhe më atje, mirë po thmi s'kena pas. Me burrin kur kena fol për këtë temë që kum bo llaf për thmi, ka thonë, hajde më rehesh më qofje. Edhe pasha Zotin e kum lut, kum thonë: "Plak, qëre, kisha pas qef më martu ti. Unë e kam më bo vjehre që asaj grujes, se ma qef ka me nejt, nërë kom thmive të burrit të." Tha që që për thëmë, tha, unë i kom punë dërë se kjeti. Që ata më kur sa së martu, as pa të mjas. Sot për sot, më mlut, më thonë, a pe donë me miliarda, atë ven atje nuk shkoj. Krejt plakat, shoqe, mëtra jena. Krejt lesht isha që bohen tuba të fëllin e keshin vëllaj. Mu ma kam për tri jetën, si me konë 20 vjetë që tash, që ky vend që të është të mëtra është ta punëtur. Përshëndetje e dashur. Faleminderit që dhe ju ashtu. Si je, si po kalon? Mirë, mirë po kaloj, mirë jem. A mund të me na u prezantu fillimisht? Unë me ju kallzu krejt drejtësin për Allahit, çka të ka? Jo me thonë diçka kënej, diçka neve, çka të ka? Krejt. Qysh e ki emrin edhe mbiemrin? Sherife Maliqi. Nga jesh? Pej Prekozi. Prej Prekozi. Po. Që sa ku je këtu në shtëpinë e të moshuarve? Shtëpinë e moshuarve jam që 3 vjet e gjysë. Jam këtu. Që 3 vjet, që atë shtyni nështë me ardhë këtu? Që shka qenë jeta jote? Këtu më pështyni me orë vetëmia. Me plakun e kam edhe plakun. Mirë po thmi s'kena pas. Plaku ka pas nipa, vlaznija i kanë dek, nipa ka pas. E kanë këqyrë nipat veç ma ndryshe, a qëfar me pas e vladës na kishin këqyrë ashtu. Që bënë e sop nipi i djali vllat ma dhe ka maru shpina, ka maru së bëntër na qikë, sa herë doj me shku me nejt aty, verë dimen. Mirë po, na u plakum, u lëdhëm, unë me shiqer. Ka herë po mbrok shiqeri, po mbjen shumë. Boll, boll, faleminderit për Zotit dhe për grove të nipave, më kanë këqyrë, më kanë këqyrë, po badihova, kërkush nuk mund e shpi pej këshie me orë me këqyrë që ka duhet ty me të këqyrë. Edhe plaku e kish bo njetë me orë këtu. Unë s'kom ditë kurgjo, ta nipa s'kam ditë kurgjo. Ishte orë dhe ishte registru, një ditë pa orë vodja me orë këtu, po më thët plak, se ata janë një farë tipi njerëzve që janë shumë të lidhur në mje veti. Po thët plak, ha, që ti gjygyma të mëdhej për çaj. Pse mërë për gjygyma të mëdhej për çaj, po në dy vetë që me bo, me... Ja tha, po kom qef mi thirë krejt nipat. Thash, hajtë se po qysh ja. Thash, e grata mi thirë, tha ju. Ja nisa po keshi. Thash, a vesh nipave me ju qitë qaja? Ah, tha se po lëdhesh ti. Nipat tha, asë njës po t'lonë me qitë qaj, cili po vjen, unë e qaj, unë e qaj, po unë gjës po pin si zëj. Thash, ja, ja, po bëj hajgore, se qashtu ashtë. Edhe erdhen nipat aty, pinë qaj e që të farë të krimesh që po qesin e llafe e fële keshe u shagare, she nuk knaqëm të kesh. Kur po dojnë më qu, jo herë vakti më qu me shku në përdhëmat shpijat veta, tha jo, tha, më zhnu dhe një herë pak që tu. E po si lujtë edhe ati pak qërë, ja thash me loqe që po do me thonë, që ka vrejt diçka që s'po dina kërkush. Tha vlaz nipa, tha qërë që po i thomë, unë i kom pas vlaznin, po ju kom nipa dhe ma të mirë se vlaznin. Edhe unë e qysh kum dosh vetë me gru e me vetë me kum jetu në këtë ven, kur pengesë sa qënë miza në kras kena pos. As pe grove, as pe burrave. Veç e kum bo njetë me shku në dëm pleqve. Unë e veç ju me të hytë. As ti nuk dite kur gjotë. Jo, kreti kanë resh letrat, dhe s'kena dit as unë, as nipat e vetë. Kur për ja nis, për vetë që e djoli kunotit, për thët, pse valë po bën ashtu? Tha boli po të kallëzëm pse. Tha pse. Gruja tha mu ka lidh, ju pësheni grut e juve, ato po vinë pja fshina bërën, ato po vinë pja ndreqin lulat, ato po vinë kur po pa qef po gatujnë, po na bin bukën për shpis, e ka lëshu plaka monimi, s'po mundet me na bo hizmet as mua as veti, po pe juve shumë, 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 tha faleminderit. S'kam pengesë sa që miza në krapë, as pe nipa, as pe juve. Një tha po ja thëm, plaka s'mundet, nestra e shtrum kjo nuk është e zëja që më kop mu më më qunë banje. Nipat dikush shkollë, dikush në punë, dikush s'kanë mundësi, kur kanë mundësi e di që s'më lonë e hjekes, po kur s'kanë mundësi, unë s'muna gjithë ditën me nejtë ça m'ndodh mue. Edhe prapë ndoshta edhe nipat përkundër që janë kujdes për juve, nuk mundën me qenë 24-7, ndoshta bashkë me juve dhe me ju kuj, mu kujdes për gjithçka. Nuk kanë mujtë se na kur jena do plaku mm -hmm. jem vetë, katër vllazni janë konë këta vetë, u dole ka do tokën bisht në bisht me një djalë vllau dytë 14 vjetë. As një vllau s'e po luni, ju pe që tukë që s'ka lujtë me dalë me këqyrë tokën që ka do. Tek në këshëm kur i ka qitë shërtat, ku në i ka ro, e ka morë, ku në s'i ka ro, s'e ka morë. Ai vllavi i madh, unë pej teje s'dohna, ka thonë unë pej teje dohna. Ati, ati, pse bre vlla, po ça ki keq pej neve ti? Unë s'kam keq kurgjo, gjithkush fëmija në shkollë, puna në shkollë, jam plak, jam lodhë, u plak, plak, as mundet me m'bo hizmet. Unë ditën e mas dite para dite vinë rejat e vllavit, po, pik natës më m'ra rasti mua, kush më çon mu n'baj? Shtek që quhet ke natën nget nëpër shpia më thirrë dikan s'kam. E kum bo njet me shku në dëm pleqve. Që të fjali ka krye, a besë që s'kesh, gjë se në konë 8 vetë aty, me 8 vetë, 8 nipa, 3 shpija të nipa. A kesh gjë ma me rim se me po burrat o kojtë. Unë e s'kun ditë kur gjë veç e kun ka kryt, jëm dalë tjetërën dhe më atje, pe një djalin e vllavt madhë. Qysh bre bal me na i bo të neve që tohen, qysh me na i bo të neve. Po pik nose, pik di, se me gjithë me orë me thirrë aty, nuk donë me thonë kurgjë shpia jote, djem tu, reja tua, krejt janë tua. Pse ti me na i bo që tohen? Thotë unë e kum bo njet, për kurgjë veç që jena plak, jena lodhë, s'po du me ju bo obligim kërkun, s'po du grave, s'po du thmive, po du me shku në dëm pleqve. Më voj jem dhe shumë tranue. Kur erdhë... përjetove ti? Shumë shtirë për... Në ato momente, ndoshta. Shumë, shumë, shumë. Po kur i nërët nestit më morë. Mm -hmm. Po, tani që ata shkepe nëpër shpia, unë e meta qashtu tu mërzitë tu kojtë, po më thret një djali, djalit vllavt. Tha i do dhe tha unë nesër kismet du me orë me të morë, se po shkoj me morë edhe bijat e du me orë me të morë. Tha shani vllavi jem, hajde, Me nejtë se më morë ju, tha, pse ju? Se thash qështu, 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 ai beson Zotit, shtot sa hoti, ai sa ba, kam rritë e unë në prekaz. Edhe unë që e qita një farë tepsije të vogël, qështu, me, për kaftjell haku i tina. Ta më në kom nxirë tepsin pe zjermi, janë orë me kërë më na morë. Me djali u trullu u mërzit edhe ai edhe unë, thash, a di çka thash. E sti, thash, që tepsit për ta shtin kërtën edhe e shka ha bukë te shpia se na po shkojnë, Ai më hupi edhe ai, sikur na. Po ma bën ai drejtor që janë me na morë me ata shokët e vet, tha, Sherife, tha, ça po mërzitesh, tha. Sa herë veç hajde nxone venin tënd të dish ku ki venin, edhe ki me orë me nejtë preka, sa herë dush. Nejse më shelëm derën, erdhëm, kur e pon ata që po mërzitet fort ai djali, tha, edhe ja dishin emrin që folshëm me ta. Agron tha, po vjen me këqyrë ku pe qenët, a po ki qef, tha vallaj kisha pas qef që më lejoni, tha ja hajde. Erdh hini këtu e hini në dhomë tonë, po mire, po paqe, po të në shtrujat e mire. Tha dode, tha, tha ditën e mirë, tha që tash nuk po mërzitna as një tru. Thash jo vllau jem, s'ki pse më mërzit, na që të vina herë këtu herë shpi herë të ju herë anej, herë s'kisha më mërzit as te. O një një java, dy dhe shumë tranu këtu. Pra i pajshta kur vike drejtori, kur vike motra kryesore, kur vishin punëtorët, aja fol mirë, aja fol mirë, aja fol mirë, motra kryesore ulke sikur unë e ti. Kur më pajke pashtu, të më dhonë këshillat mira, të fol, të thonë qështu, qështu. Vishin këto tjerat motra, pak më më po diçka të më fol gjithë. Hajde çu, hajde mas neve, këtë shkojnë, po, po vi me juve me fshijone. Hajgare tani edhe me të. Jo, dalshëm të shoqet, e thirrshëm shoqja shoqen kofe, kur u bo dy javë unë kalej se poshtë, që isha konë këtu, 100 hise, Ma mirë. ma mirë, ballë kanë qyre këtë, po ti u ngushtejshe, pse po bën të losh ato pe shpis vetë me orë me këqyrë ty, pse kështu, pse ashtu. Edhe pasha Zotin ka kalu. Sot për sot, më më lutë, më më thonë, a pe dënë me miliarda, atë ven atje nuk shkoj. Pra veç një tro me po diçka, dhe një që është diçka keqa, diçka nashta mërzitna. Po nuk po muna me po kurgjë keq qëtu. O, sa mirë po më vjen. As te vesha, as te motha, as te heja, as te pija, as te shtryeja, as te hizmeti bukës, vallaj vin sabah, vjen motra kryesore e ren, a beson Zotit e mue, derën derën, njëri që shini, jo veç mue, Po, veç po krejt gjithë shët, këto. të në qashtu që ju flet, a keni flet, a keni nirë, ta që shini, a. Vjen buka, vjen ajo. Që pregadit bukën, buk, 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 shkojmë, ungjëm sabah, ungjëm me hongër buk, tonë mushëm tavolina, knaqëm, na bjen tomli, na bjen djothi, na bjen vetja, na bjen sallomën, sahonat aty, edhe hana pina knaqëm. O, sa mirë po më vjen që po flet nashta edhe kaq mirë. A beson, a beson që diçka me pas që kaq vrejtje, veç që kaq mhm. vrejtje, se unë e kam një farë tipit një njeri që ashtë mirën, ashtë keqen, se jam shefi njerit. Drejt i thom, tep, tep, tep. Edhe që tu ashtë mirën, ashtë keqen, se jam shefi. Veç çka është, gjynah është me hup. Vallahi se me pas 7 herë evlad që shpi, Punëtore e punëtor i kena për qefi, për veti. Shumë i kena. Bravo i qoftë edhe stafit të shtëpisë. Ama shumë, se jo pak. Valla e pak diçka di më na po se mërzitshëm më na po çak je, ha, ça bo? Valla nisa me dal, pa jam lodh shumë s'po muj me dal pak. Kerrin e kena këtu me gjithë shefer. Me gjithë shefer e kena kerrin. Shkon i thot sheferit, hajde merre Po më duket që të kena njënën. Mm -hmm. E, hajde merre që të me shëtit nëpër sheher. Shkojna unë gjumë park, ata kthehen, vinë shpi. Sa ora me orë me ju morë? Hajde se kur t'ju thirrëm na vinë na morën kënaqshëm, kënaqshëm. E për qitash për qitash, 20 vjeç me konë nuk shkojmë për e kas. Që se faqi e kam qitash. E çka ndodh deri des unë s'di. Dhe shumë e kena venin mirë edhe mirë. Po më vjen mirë që je ambientu ndoshta edhe falë stafit këtu, edhe të kanë afru edhe për dy javë ditë. Jo veç mu dhe krejt dhe kënat në she, po. kënat në she pak veç një tre mërzishëm, kanë mu si unë e ti me bo llaf me na kalu mërzinë. E për qata unë po thëmë, po. pej qëtu shë s'isha dalë me konë 20 vjetë mo. Edhe do me thonë sot janë bo, po menej tash janë bo 3 vjetë që ti je këtu edhe kalon shumë mirë. Po ndoshta me rezidente tjera, ke bo shoqe? Këtu a? Po. Krejt motra, krejt plakat shoqe motra jena. Krejt jeni Krejt lesht isha që bohen tuba të folin e keshin, vëllaj shumë herë vjen atë kur vjen drejtura motra kryesora, këto motra që punojnë na kënaqen kur na shohin qashtu. Po, sa mirë. E i një vetë kur dolin faleminderit ku kënaqen. Që sa mirë mëre, edhe jena 24 fise qitu. Mm -hmm. Veç mirë kalojna, mirë shkojna, me punëtore, me drejtorin, me motrën kryesore, ndryshe nuk di qysh me të kallëzu. Vallaj një vrejtje me pos, ose pej drejtori, ose pej motrës kryesore, ose pej motrave që punojnë, nuk jam shefi atë fjalë kurrë. Me pos, po du me thonë, me pos, se jo që se kena kurrë, asnjë, ose jo veç unë, veç asnjë plak qitu. Ti na tregove edhe për jetën tonë ndoshta edhe para se me ardhë këtu, ti the që nuk keni pas fëmi me bashkëshort. S'kena pas. Jo, s'kena pas na fëmi. Mm -hmm. Qysh ka qenë jeta atëherë, ndoshta? Po jeta po shkojke me tri mirë. Po, po kur po marrë që një farë kohët, që një moshë me hi, po menejshe gjithçka. Po. Qysh se po, ta qysh kënej, qysh anej, qysh shtu, qysh ashtu, po menejshe mm -hmm. diçka. Ama apet, ça vjen pej Zoti, ça me bo. A, ndoshta keni pas najherë naj problem në atë aspektin që për shkak që s'keni pas fëmi. A me burrin, a me rob? Jo, e kam fjalën me burrin, kur, kur keni fol për këtë temë. Me burrin, kur kena fol për këtë temë që kum bo llaf për fëmi, ka thonë, mm -hmm. hajde more heq më qafje, qështu më ka thonë gjithë. Se do me thonë nuk e ka pos problem jo, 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 jo. Pjesë edhe... Edhe më ka qu, s'ka lonë vend qëtu në Kosovë, pa që më ka qu në Beograd, më ka qu në Ljubljanë, më ka qu kah mos, po s'e shkon kismet me pos me ju. Edhe pasha Zotin e kom lutë, kom thonë plak qyre, to nipat me fmi, e lakmon të një fmi me pos, po lakmoj edhe une, kisha pos qef m'u martu ti. Ke thonë, do me thonë... Pasha që shpirt qashtu i kom thonë. Tha që ça po thon, tha unë i kom punë dërë se kje ti. Tha që, e, unë po thom qashtu, se dhe mua, edhe unë kam qef me pas diçka që të hisen ty. Unë i kam tha punë dërë. Edhe o konë një herë shi o vinë, ashta po foli tepër diçka. edhe o konë si shi o vinë. O dolë ku noti madhë ka thurë në përgorë dhe të në herë. Po. Edhe orë të e gjoku më nëzevë që qa bukë të la mëjtë, tha, Thash bac, ha, thash vëlloni po kam qef qështu, qështu, qështu me ja gjithë. Kini pasuni, kini boll të natë mirat. Një rëb, unë kunatit madhë. Vesh na dy na konë shpi qaty, në qatë kuzhinë që po. gatujmë. Thash unë kisha pas qef me martue, se ma qef ka me nejtë nërkom fëmive të burrit tem, se nërkom fëmive tu. A besën ja nisi, frrë, po konë. Hajt bre bac se këto është puna e Zotit. Thash unë po kam qef qështu. Mm -hmm. Edhe i ka thonë plakut. Ka thonë plaku. Burrit tënd. Po, burrit tem. Ti i ki punët tua, unë i kam punët e mia. Ti i din punët e tua, unë i, du, i di punët e mia. Hajt, s'e mur parasysh as ato. Mm -hmm. Kur po shkoj në fqinj, p'i them vllaut madh, se këtu ne rrishëm kunata shumë, rrishëm ka dy javë. Mm -hmm. Po shkoj p'i them vllaut madh, një ditë përpara ardh më marr plaku, i thash, qyre Avdullah, vllau e ka pas emnin, se m'i kam mitlu tre. Thash qyre, unë e qështu, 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 i bona 13 vjet, s'kum lonë ven, kun, a beson që kur shkojsha në fqinj, kunati madhe në Gjerkreqesën, atëherë banka jenë konë. Mm -hmm. Ja 5 banka, ja 2 banka, ja 3 banka, merre thojke Sherife, o baca po më vynë mua paret. Merre se ki qef naj shoqa, naj diçka, del një dikuna. A se kish për ata për, ka thonë lakmon me shku për diçka, për të një. Po, me këshyrë nështë ta më kontrollu. Ashtu që ashtu po. i ka shku, unë besojsha që ashtu që i ka shku menja. Mm -hmm. Edhe një ditë pa orkne i thash vllaut, qysh i thash kunatit, i thash vllaut. E vjen plaku aty, tha i motër, tha, vetëm bletën qështu. Tha i motër, tha ti, e me thonë plaku që dy gra në një shpi s'muna me majt, s'kam rrogë, s'kam gjithçka. Thash në thash qashtu, unë e vij te ti, mos thash qashtu, unë e kam me bo vjehrre qasaj gruje, se je ortake po vjehrre qasaj gruje kam me bo. Edhe vëlla, i është diri shkun lot. Vjen ky më marrë neshtit edhe po thotë Sherife çu bën në gaçëm. Thash po çohna veç Avdullah i ka do fjalë me ty, ja nisi pi thot. Tha Avdullah, ha, a tha i ki fëmin tu? Tha po, e ki grun tonë po. Nërmje meje e gruje mos më përzini kërkush. As te as vllaznia e mi. E lanë me që ata më kurrë, as u martu, as patëm fëmijë, as. Po nëse vllau madh i kish dek gruja, e tre jetima i kish lonë. E ja kom këqyr ata tre jetima, u martu mas 5 vjetë që më shkun, as ja kom lonë asaj gruja ata fëmijë, gjithë i kom këqyr. Edhe më kanë dasht fort, edhe i kom dasht fort. Edhe ja kom besu se edhe vetë jam rrit jetime. Po ata fëmijë ftigen për neve tash. Ftigen. Do me thonë bojnë shumë pas juve. Au, qa bojnë e din krejt që ta pleq, qysh vinë, qysh na nërojnë, qysh na morën, qysh. E që të janë, punët e mija qysh kum kaluar, ma nej s'ka kurrgjë. Unë e kuptova që ti jetën nuk e ke pas as të vështirë, as kurgjo, e ke pas një harmoni shumë të mirë edhe me bashkëshortin edhe me nipa që janë kujdes për juve. A beson, a beson. Edhe bravo i qoftë ndoshta për edhe bashkëshortit tënd që s'ka dosht me ti vetë i ke thonë ndoshta martohu I kum thonë atij, i kum thonë po kuneve, i kum thonë vllaut mm -hmm. edhe ai s'ka pranuar. Po bravo edhe prej bashkëshortit tënd që ka vendos. S'ta jep dikush grun me ortake, unë shkoj rrinja në më të 6 muja të oh, mi. Po e thash, këqyri ti punë tua e din ti, unë ato po. e vendosi, jo ti. Do me thonë përgjigja e burrit ka qenë këqyri ti punë të tua, Qashtu, gjithë, qashtu më ka thonë, gjithë. A për me dolë të burrit mm -hmm. që që kum çu jetën, s'kum lonë ven kun pa shëtit. Bo, sa mirë. Vallaj, po don detja, po don boj për një vere gjithë. Vallaj, kur nuk më shku në fqinë tem, ose kunati madh, ose burri, që të pare, po që po më vynë më paret, atje zatë rrugë, so, hajt ka shkësh ju blen fëmijëve diçka, diçka. Shumë e kum pas jetën e mirë, se me familjen e burrit, se me fëmijët, se me tonë. Tash, e kishë shkru e zarë Zoti edhe këtu më ka ardhë jeta, mm. qashtu. Qashtu më ka ardhë jeta. Edhe këtu shyqyr, po ti edhe pas ke bo mirë, ko ke kujdes, do me thonë edhe për disa persona tjerë që kanë qenë ka duft, ka duft me përgjigj. Edhe ndoshta tu ka kthy e mira, edhe këtu tash ti je, din Zoti, s'di. Ti më the që këtu je ma mirë se në shtëpi edhe po më vjen shumë mirë që po i dëgjoj këto fjalë. Po Zoti, a kthehet e mira, s'kthehet s'di, mm -hmm. se me, me pas kon insan që ta familja që të shtëpi, po. se shta punëtorët, e shtë motra, kryesore, drejtori, ashtu nuk kisha mujt me çu jetën qështu. S'kisha mujt mos me kon. Ama po prin këta mirë, edhe po. na tani shi po mhm. kënaqem me ta. Uh, ti me bashkëshortin ko ki dasht shumë. Unë e kisha dasht një mesazh prej teje për çiftet e reja, ndoshta. Qa i kishe thonë çifteve të reja? Ju kisha thonë Çka do të me pos uh, një çift mes vete që ndoshta me pos një martesë të lumtur? Sipas teje. Veç ata ka shkru Zoti me qatë nafakë me rrnue, me çue jetën qysh është mirë e ma mirë. Me ngu burrin, me ngu vjehrrin, me këqyr, me gjithë mirë, me bo bashkë me këqyr mirë me burrin tanë, me mos me bo probleme në shtëpi se femna që shkon në shtëpi të huj, i kom pas do mixhallarë të meçëm kanë maru gjaqe. Mm. Kur na qit, kur na vdojke vadja, na vetë që aty, thë këqyre, na për ju martojna. Ato dijenin e budallakun e që e kini pas këtu, ka shkoni rrugë se gjoni një rekë edhe gjuna aty. Kur shkoni aty, bindu qysh janë qajo familje, qysh thonë qajo familje, qysh duhet, që don me pas jetën. Që s'don me pas jetën, që tu s'ki me shti shpinë që je n'gabim ti. Edhe u krye, me qatë mësim kena kalu të në gjithë qështu. Dada Sherife, jeta ka ndryshu shumë prej ma herët edhe sot. Sa vjet i ki ti sot? Unë i kam 79, jam hi për 80. Do me thonë, afër 80 vjet, po. Dhjetori bëj, po. Edhe ke përjetu ndoshta gjithçka. Po qa po të pengon mas shumti në këtë rininë e sotme? Në atë aspektin që qa i kishe këshillu ti me pos një mesazh prej teje? Ndoshta krejt ata që e shikojnë këtë video, edhe Unë për qëtë rininë e sotit ju kisha bo lutje. Menoni mirë, esni mirë, këqyrni familjen mirë, ngoni familjen mirë, se pej t'keqes nuk ka kurgjo. Kurgjo s'ka. E vërtet. Edhe e ka shkru Zoti femna me shku në shpi t'huj, se e mos me shku në shpi t'femnës. Po duhet tash qatë udhëzimin e tyne që shkojnë ata me ngu edhe me shkue. Që do njetë, a që s'do njetë, grahu ka dush. Dada Sherife, unë të falenderoj shumë për intervistën që e bënëm bashkë dhe që ndove një cupë shpirtin është me neve. Shumë. A ki për fund edhe diçka me thonë? Pasha Zoti s'di çka me thonë mo. Ndoshta me falenderu krejt stafin jo, me falenderu, po, jo, me falenderu krejt stafin edhe juve, edhe shumë, shumë, shumë faleminderit për krejtve. Qysh e qenë edhe një pyetje të fundit, qysh është një ditë e jutja këtu? Në sa çohesh, qa bëni gjatë ditës në aktivitet, ndoshta që të pëlqen mas shumë ti këtu? A ndoshta dini në shëtitje ose Po diçka? s'po më di qa me të kallzu që më Krejt pëlqen ma pëlqejnë, shumë të se shkurt e krejt knashta, krejt më pëlqejnë. Dalim të bëhen verë shtu në Ballkan, na kam pru Po, karrika ata, na, teras. na kam bo pushimorin atje, e qeshëm xhygymin aty kafe, çaja, diçka. Qyre edhe një pe thëmë, që edhe motrat me ardhë hesapi, në herë që pina i çaj dalin vera është, Në vërtet. bën vakina thirrin aty. Ah, Kënd na shohin na bërë, hajde, hajde me pi çaj, hajde me pi çaj. Unë shumë herë më vjen keq, thom, ikë më se të bu aty me pushu pak e me pi çaj shoqeve. More, mos më shku. Atë një shkoni ju, mas pari në vi mas juve. Jo, jo, shumë, shumë. Unë po them që kur gjë që të të kesh, mu ma kam për tri jetën, si me kon 20 Po. vjetë që tash, që ky vend që të është të motra është ta punëtur. Edhe me këtë uh, gjo që e the pe përmbyllim intervistën me ty ke shumë dere dhe knaqësi me taku edhe me të njoft prej së afërmi. Të falenderoj shumë edhe t'uroj shëndet edhe gjitha të mira. Inshallah tonëve, inshallah tonë Faleminderit kemë shumë e shëndetet dashur. mira tonë, inshallah. Faleminderit edhe për juve.